Në prag të grumbullimit të kombëtare serbe për ndeshjen kundër Shqipërisë, trajneri Dragan Stojković ka ndezur debat në opinionin sportiv të vendit me vendimin për të lënë jashtë dy emra të njohur. Portieri Vanja Milinković-Savić, titullar te Torino në Serie A, dhe vllai i tij Sergej Milinković-Savić në sfushorin që aktivizohet aktualisht në kampionatin arab me Al Hilal. Portieri ka luajtur 19 ndeshje si titullar duke nisur nga viti 2021, ndërsa për herë të fundit ai u grumbullua në Europianën e vitit të kaluar, ndërkohë vllai tjetër me sfushori që ka qenë në vitet e fundit një pikë kyçe në skuadrën serbe, duke regjistruar 54 paraqitje dhe 9 gole në total. Mungesa e tij, i cili për shumë vite ka qenë pjesë kyçe e formacionit serb, ka shkaktuar reagime të forta në rrjetet sociale, ku tifozët kërkojnë shpjegime për një vendim që duket më shumë i motivuar nga arsye jo sportive. Milinković-Savić ka luajtur në 46 ndeshje në Arabinë Saudite këtë sezon duke shënuar 16 gola dhe duke dhënë 8 asist, por sërish nuk është në listë. Herën e fundit ishte në listë në Euro 2024.